me shpirt, me zemër, gjithçka, ke showbizi, ke televizioni, ke filmi, por ëndra i ka ngel në syrtar. Ne nuk do ta lëm. Do ta nxjerrim nga ai syrtar dhe do t'ju prezantojmë. Jashtë do të thotë të kemi njerëz të mëdhenj, por që në rrugën e tyre kanë ndryshuar sipas jetës. Tu kemi Klensin, është një, për mua, kam biseduar shpesh me Klensin, është një kreativ, një virtuoz, e ka gjithë artin brenda në shpirt. Por sot do ta zhvillojmë. Me origjinë është nga Gjirokastra, ama ka lindur në Tiranë. Është shenja e dashit, është i vendosur dhe edhe në këtë moshë ne do bëjmë ç'është e mundur që të gjithë ato që kemi pas ëndra ne t'i futemi sot botës dhe këtu nis starti i Klensit. Klens, të përshëndes. Përshëndetje Gazi, faleminderit për ftesën. Tani, unë kam shumë dëshirë që njerëzit të dinë nga ti që në vogli se si ti je lidhur me artin aq shpirtërisht sa e ke një pasion që ke një ndjesi shumë të fortë brenda për brenda. Kur kam qenë i vogël, kam qenë pak kështu si fëmijë veçantë, kam qenë me floka çurrela, të kuqe, rrodhe, edhe më bën isha pak si ndryshe nga Bien sy. Që bien sy. Edhe kam pas shef to emisionet e fëmijëve që bëheshin dikur. Merja pjesë shumë për emisionet ndryshme që bëheshin me aktivitete, me fjalime, kuice. Edhe ndigja shumë dhe këto estradat e parodizët Vlorës, të Fierit, gjitha, i ndigja, i emitoja, i regjistroja. Edhe i kam pas shef, i edhe i imitoja, kisha shef edhe pjesën e filmit, pjesën multimediale. Më gjeti motra një shkollë atëre, para shumë vitesh kur isha në gjimnaz, një shkollë arti multimediale në Itali, në Bolzano. Ishte shkollë multimediale, siç mund të jetë Marubi këtu po themi, po ishte si e përgjithshme, që kishte më shumë në fokus edhe filmin, regjizor, skenarist, pjesën e filmit më shumë. E kisha me qef, po në moshë të hershme i vogël, kam qenë edhe pak nga natyra, pak kështu si i hedhur, çapkën e kështu edhe. Do të thënë se kisha shumë mendjen, thjesht e kisha. E pra njerëz e kuptoni. I ke pas të gjitha mundësit, po ndodh që në një moment caktuar ne jemi të gatshëm. Po, është dhe ajo. Kjo është. Efekti moshës ndoshta, papjekuria, shumë gjëra. Por që e lash edhe vazhdova rrugtimin pastaj që vazhdova shkollën, u mora, punova edhe. Po kontakt tjetër me televizionin? Kam pas, kur isha i vogël, siç e preka dhe pak më përpara, imitoja shumë. Bëja këto imitimet e këtyre parodizëve të Vlorës, skeçet e Firit dhe këto. Edhe i kam pas të regjistruara, edhe ka qenë dikur televizioni Arbëria të Vaja që ka qenë dikur. Babi atëre i çoi ca kaseta, ca gjëra që ja treguan, kanë qenë ca emisione për fëmijë që bëheshin. E pan, ju pëlqeva, thanë që është si tip talenti po themi ose që ka prirje, po ishte i çik babi që se kishte me shumë qef, se kishte hall që jo, mos dukesh pak si qesharak ose si kështu edhe. Dhe një emision ka qenë një emision që jepeshe dikur ke TV Klani, ka qenë edhe artisti Bujar Kapexhiu, që zhvillonte atëherë, edhe aty u bëra një 2-3 puntata që vajtëm ishin kështu si tip grupi, kanë qenë emisione tip me kuice, me gjagjëza, me gjëra aktivitete për të rinjt, për fëmijët. Për fëmijët. Atëherë mund të kem qenë 11-12 vjeç. Edhe po e kam pas televizionin gjithmonë, e kam pas pak kështu bllokohesha shumë, e kam pas pak si stepje, si nuk kamerat i kam pas pak. Kurse kur ishe vete i bëje. Kur isha vetëm që bëja regjistrimet në shtëpi, për shembull që aty në familje me video me kështu, kam qenë i lirshëm, kam qenë i thjeshtë, nuk është se kisha ndonjë gjë. Po kamerën e kisha, madje më pan atëre spikata edhe më kërkuan për që tisha kështu që tisha prezantues për ato emisione që bën atëre, po nuk ndihesha mirë.
Po ndonjë gjë interesante, mban mend nga këto rastet me televizion? Këtë kjo ka qenë që ka pas qenë këtë vëklani, ka qenë pastaj një emision tjetër. Jo flas kur ke qenë në emision se Bujari gjithmonë ka ndonjë gjë interesante, Po. se është mbreti i satirës dhe i humorit. Po. Unë kam pas edhe si natyrë, edhe kur kam qenë i vogël, ndoshta edhe tani, po kam pak natyrë që jam pak i nxituar edhe pak i papërqendruar. Edhe Ashtu, ëh? dhe ishte një pyetje që u tha një qytet në veri të Shqipërisë që fillon me P. Unë realisht nuk e dëgjova se çfarë ishte, Ishe emocionuar. Isha emocionuar edhe isha, sepse ishte një lloj emisioni që ishte pyetje përgjigje, duhet të ishte shumë i shpejtë, e që ti jep përgjigjen direkt. Edhe unë nuk e dëgjova, edhe edhe në Portugali them edhe të gjithë filluan të qeshin. Dhe than qytet, than Po qytet në veri të Shqipërisë. larg. Jo shtet. Edhe pastaj Po nuk e mbaj mend. larg Portugalia duhet të ketë në lidhje me origjinën tonë. Edhe pastaj mbaj mend tham diçka puka, nuk e di. Puka ishte apo peshkopia? Jo, nuk është se ishte specifike, mjafton që të ishte një qytet në veri të Shqipërisë me emrin P, domethënë. Qa qevi. Po mirë, shumë bukur. Ti Portugalia shumë mirë ke thënë. Ti ke mendu për shtet, s'ke mendu për... Po, unë se dëgjova fare faktikisht, sepse ishte kafe rutinë, po që u krijua Po një kjo është situatë pjesa- shumë komike edhe Nuk filluan të qeshin. nuk të bën kërkesa pastaj që të kishin? Po, pastaj Se kjo është një moment shumë... Bujari ka Bexhiu që e përshëndesim, Po, më kërkoi pastaj që do bënte një emision tjetër, si puna e saj që do e vazhdonte sezonin. Edhe më kërkoi, vajta, bëra ato audicionet, po isha shumë i të kurrur, isha shumë i stepur, edhe kisha pak i vogël, 11 vjeç, 12 vjeç atëherë. po Bujari si duke atëherë? Bujari njësoj. Jo, ti jepte kështu që Dhe- ishte ja gjigant apo kur e kishe afër duke shumë i dashur shumë? Shumë i dashur, me fëmijët ishte shumë i dashur, i bënte Po. për vete, kisha të humorin e vet, domethënë Se bënte ka humorin afro. dhe gjatë asaj. e bënte kishte momente që kapeshe me ndonjë gjë që unë ndihesha mirë, domethënë, ishte Po kështu ato ç'a ishin ato zyshat gjërat aty i shikonte Bujarin i çik kështu? Se Bujari ka qenë charmant. po. Dhe në një film që ka luajtur ai i fliste për të bukurat sinjorina. Po, buka sinjorinat, po. Po. Ë? Mban mend ndonjë gjë? Nuk mbaj mend. Se ndjeje atë. Jo, ose ndoshta se kam vërejtur unë apo se kam Ti ke qenë në emocion se ke pa. kam qenë dhe i vogël edhe. Mirë, kjo tregon që Bujari s'ka qenë aq që të binte në sy aty në ato momente. Okej. Po tjetër tani mbas kësaj, si ke vazhdu me kinematografinë, me Nuk është se kam vazhduar, domethënë ngeli aty. Ndiqja shumë emisionet që bëheshin, emisionet e Po tani filmit. momentalisht, se ti tani unë ndjej që ti ke qef të shpërthesh edhe të futesh në botën e showbizit. Jo, nuk është se kam e qef për botën e showbizit, po më shumë e kam ke pjesa e filmit, ajo. Do të hysh në film. Jo se dua të hyj, thjesht kam diçka pasioni, diçka qefi, nuk është se Do të rregulloj unë që të marrësh pjesë në një, do të ndryj unë. ke Se shiko, talentet talentet më të mëdha gjithmonë janë gjetur rastësisht. Po. Se mund të bësh 100 shkolla dhe nuk je i afër për atë gjë, po mund të jetë një talent i lindur si puna jote që njerëzit nuk e kanë vënë re, po këtë intervistë do ta vënë re. Po, shpresoj. Jo, nuk është se pjesa e filmit thjesht më pëlqen, domethënë, sepse Po do jesh se s'bën në film. më pëlqen, domethënë. Çfarë roli do kishe qef në film? Duke marrë shkas, po themi, nga vitet e fundit, nga rrethanat e jetës që më kam kaluar, peripecira, probleme, vështirësi, do më pëlqente ta shikoja një herë veten si personazh negativ. Boss mafia? I keq, jo ashtu, po diçka që t'ishte
person negativ, person i keq, Do direkt kontakt me njerëzit. Jo kështu që ka njerëz që i punojnë. Ose domethënë ose direkte me veprime të këqija ose Tip me gangsteri. dialog ose jo tamam gangsteri, po që domethënë ajo ana negative si thua. Shiko, bën 100 casting, po kur ta shohin këtë, besoj puntat, dikush që do ketë nevojë për një aktor të kësaj natyre patjetër që do interesohet. Po, unë kam thjesht çështje dëshire, çështje pasione, nuk është se kam që dua t'i futem kësaj gjëje. Po s'është puna, shiko, ti e ke brumin, ata e dun brumin. Kjo është, marrëdhënia është gjithmonë e ndërsjellë. Nuk e di pasaj se sa, mund t'jetë brumi, po nuk e di se sa e vlefshme është, nuk duhet një profesionist që ta shikoj, që ta vlerësoj. Po të e shohin edhe nga intervista që bëjmë bashkë, ata e kuptojnë që se ku është. Shiko, ata njerëz me nuhatje, me intuit. Ata për njerë thonë, po ku ka qenë ky djalë? Jo, ndodh sepse ndodh për shembull edhe në jetën tonë të përditshme që jemi, na ndodhin situata të ndryshme, të mira, të këqija, të papritura, edhe varet se si reagojmë, sepse ndonjëherë, si thuash, edhe bota e filmit, e kinematografisë, ndonjëherë, domethënë, sillemi ose nga vetë jeta, sillemi ashtu siç na vinë rrethanat, siç na vinë gjërat. Nuk është se neve jemi për shembull, jemi të mirë, jemi të keq, apo kemi një rol caktuar. Po kështu mund të përveç për shembull imitimit, mund të dalësh nga natyra jote dhe të luash një rol për shembull si djalë i mirë ose me. Po, besoj që po. Arrin e. Besoj që po. Po jo, nga ato provat që ke pas bë vet, arrije e bëje? Po, më shumë kam qenë si imitues më shumë. Po pra, kur kam qenë i vogël. Po mirë, kur tu bë propozim për të marrë pjesë në atë, po themi, emisionin e Bujarit, kush ishte arsye që nuk morë pjesë? Thjesht tu duk çik si bufëtërike e kështu? Jo, nuk ndihesha mirë me veten, kisha shumë siklet kamerat. Madje Po tani e goxha ndryshe. Mirë, tani dakor se ndryshon kohëra. Se edhe tani në kamera jemi, po ti se ndjen fare. Po, mirë, Po që madje edhe më i vogël akoma, e kam pas shumë frikë kamerën. Nuk kem qenë 3 vjeç, 4 vjeç. Ti jep të kështu si fobi, ha? Si ti fobi dhe më qifesha, fshihesha. Nuk kisha qef, domethënë, ishim gjithë kushurinë, shokët e shqyt, dilnim foto për shembull, ikja, zhdukesha. Të mërshme. Jo, ndodh. Ora ka njerëz që kanë frikë nga pambuku. Mirë. Kanë frikë nga fluckat e, për shembull kur çojnë ato fluckat, e ke parasysh? Është nuk ka të bëjë, një objekt jep të krijohet. Po është edhe nga që mund shifshe në ëndër në gjë, apo vetëm kështu? Nuk di ta them, po thjesht në mënyrë krejt spontane, domethënë, pa. Nuk është se e kishe të krijuar total. Po apo duke sikur çfarë po të merrnin nga vetja jote, kamera sikur të absorbonte diçka. Nuk e di, nuk. Apo mos ishte pasion i madh i joti për kamerën dhe të jepte atë kompleks. Më jepte pak, isha pak, domethënë, më jepte si tip, nuk ndihesha mirë. Ashtu, ha? Nuk më krijonte si tip bezdi, apo ndoshta edhe pa e kuptuar, se më është vogël, nuk është se. Po për të lexuar, ke lexuar? Kam lexuar. Kë ke pëlqyer më shumë, domethënë? Kam lexuar. To të fëmijërisë që lexuar për shkakun Cufa e Bubi Kaçurel, se ato kanë qenë gjitha. Po, ato patjetër. Filmat vizatimor, pastaj Peter Panin, çka kanë qenë. Peter Pan. Tek teatri kukullave shkoja shumë. Shpesh, ëh? Shkoja shpesh. Po se ti afër ke. Kur kanë qenë të ditë çdo të diel përgjithsisht ka qenë teatri. Ka qenë Arushi Silva, ka qenë. Po. Çfarë ka pas atëherë? Kanë qenë. Si është bota tani kaq e varfër? Po. Atëherë ndronim ne, ishim në ato, në botën e. Po. Si themi e prrallave. Po, më kanë pëlqyer sepse kam ndjekur edhe ke pjesa e filmit,
kam djegur, kam parë shumë filma. Po kështu, pastaj nga këto kemi dalë ke adolescenta, ke këto romanet. Ja, romanet s'ka për ty. I doja më të shkurta, më kështu. I doja, kam parë, më kanë pëlqyer më shumë këto librat, ka qenë një libër Hollywoodi dhe mafia. Gjithmonë të ka tërhequr pjesa. Më kanë tërhequr këto, domethënë, edhe ke pjesa filmit kam qenë më shumë ke këto, ke aksioni, ke thrilleri, ke intriga. Po kështu, po dashuria këto? Edhe ato, po patjetër, edhe ato, patjetër. Domethënë, filmat që kanë të ndërthurur aksionin, dramën, edhe romancën brenda, po, gjithmonë. Ke pas qef të krijosh vetë një film? Shumë. Shef, kjo është Shumë. ja ta zbulova. Shumë edhe, po vetëm Ti je vetë ai regjizori. ti jem regjizori, ta krijoj, ta ideoj, po mendoj se ka edhe të gjithë filmat që janë bërë. E themi që i ke mundësit. Po, do impenjim, do përkushtim, do të krijosh, sepse çdo gjë që ta krijosh, domethënë. Domethënë, qefin e ke, po për impenjimin nuk do e bësh dot. Po, Po marrim sikur ta kesh edhe kohën e duke gjitha. parë impenjimet që kam tani, aktivitetin, biznesin, familja, të gjitha nuk me shumë dëshirë, po nuk është koha e mjaftueshme. Nëse do isha Por do ta ktheje kohën, themi të dhash unë ty 5 milion euro. Edhe them tani realizohen ndër tënde një film. Ti tani për 5 milion euro do riskosh që ka të biznesin tënd, ai 1 milion, 2 milion nxjerr në muaj. Po, Kështu që mendoj që po. Po ta kisha, domethënë si të themi, po tisha me këto mendje atëre, besoj që edhe të kisha edhe mundësitë të bëj. bëj. Kisha edhe mundësitë, besoj. Jo, unë flas tani. Do doje ta bëje një film? Dëshira po. Për te mundësive, po dëshira po, si diçka. Vetë do ishe edhe aktor, edhe regjisor? Po, mendoj që po. Do ishe si Driloni. Po, paga shumë. E ndjek edhe... Drilon, po u fut ky në filmat dhe lëvizin. Ke filmat e Drilonit i kam ndjekur edhe më pëlqen stili. Besoj është më i miri sot. Po, pa diskutim. Për llojin e filmit që bën, është dhe nga të parët që e ka futur, ose ndoshta është edhe pak e preferenca, sepse unë të pëlqen zhanri, ja, edhe librin që thash pak më përpara, po është po me Hollywoodi dhe mafia e kam lexuar, sepse ai libër ka qenë shumë interesant, sepse ai prekte jetën reale që ndodhte. Jemi me të gjithë kushtet që po themi për të bërë një film, tani kreativiteti jot është besimi jot. Se ti, anën financiare kemi të gjitha. Ku do i merri aktorët? Se kemi aktorë në Shqipëri e kështu, po për ta bërë filmin që pa diskutim bënte diferencë me filmat e Drilonit, a? Do bëja një ndërthurje të ndryshme, duke kapur pak aktorë edhe nga Italia, ndoshta nga jugu i Italisë, që t'jenë me ata imazhi kështu. Po, imazhin pak të egër. Po. Nga Turqia, se edhe nga Turqia ka do prejke edhe kinematografin. Edhe kinematografin turke, sepse ka ecur. Kam parë shumë seriale. Kam ndjekur shumë. Një nga serialet që është nga të më të preferuar dhe mi është i Çerde, që është infiltruari, që ajo është një histori, domethënë, është një histori aty ka, domethënë, po ta shohësh atë, ajo është diçka që është. E kupton. Me pak fare preke skenarin që ke në kokë, pak fare. Një histori, po shkurtër, një histori... Se unë mund të t'i siguroj vërtet ato 5 milion euro. Bëj, se do t'a diskutojmë. Një histori që ka të bëj me dashurinë, me hakmarrjen, me intrigën, me të lidhur. Do të thënë sheshela fond do jetë brenda. Do të ketë pak nga të gjitha. Dhe diçka që të jetë shumë interesante. Ka që ne zbulojnë edhe lere. T'ja bëj. Hajdun ata e marrin edhe iku. Po nes po e themi se çfarë. Jo, e diçka kanë nuadi këtu. Diçka që ti gjë që se kanë parë asnjëherë. Dhe diçka që ty s'të shkon mendje që mund të ndodhi, por do e lidhim me Bitcoin-in me këto? Se është e bukur ta modernizojmë, apo të duhet ajo vintage, duhet ato skenat
Me keshe, me kështu. Ke ajo më shumë. Me thesa. Po, jo shumë, po të jetë pak e ndërthurur edhe ke pjesa politikës, edhe ke pjesa e biznesit, edhe. Dhe fushë dhe politikantë. Po, Atëherë pyetje direkt. Në ndjesin tënde tani, je i sigurt që me këto kushte që kemi të gjitha e bëjmë shumë më të bukur se filmat e Drilonit? e bëjmë. Kjo është pra, kjo më duhet. Sfidë vërtet. Drilon mundohu tani të jesh i kujdesshëm me filmat se kemi konkurrencë të vërtet. Do të përballë ka rrezik në herë mbasi të bëjmë filmin, do të përballë me Drilonin që pastaj besoj ti ke edhe dëshirë të bësh një bashkëpunim. Absolutisht me Drilonin. Që të bën një film bashkë. Absolutisht. Okej. Aty unë them se e ke të realizuar gjithën sepse ne do flasim me njerëz specifik që ta realizojmë këtë film. Ti e ke si të shkruar në ballë ta dish. Thjesht një ëndër sirtare ngelur aty tek. Po. Ka shumë raste që ëndrat bëhen rajdet. Ti Po. pse mendoja në herë unë që do hyja në Big Brother për shembull, ja, që mirë, u futa në Big Brother. Okej. Klensi është intervista më e bukur që kam bërë me një unë i kam qef njerëz të vërtet. Edhe kjo është. Por mos harroni sepse Klensi ka një biznes shumë të fuqishëm. Klensi është kreator dhe në biznes në vet. Krijon imazhe, gjitha që kemi këtu, gjitha dhe që kemi edhe në vende të tjera, gjithmonë ne i krijon, po ne do shohim pak edhe nga video që do kemi, do shohim pak dhe se si Klensi krijon kreativitet edhe në atë formën e vet të publicitetit që e bën me mënyra të ndryshme dhe me makineri shumë moderne që ka. Mund ta flasësh pak edhe për këtë. Po, biznesi është tek industria e reklamave, prodhimit dhe montimit të reklamave, ka nisur thjesht shumë me një njoftim pune. Që ka interesante. Kam punuar para shumë vitesh në disa firma. Po dhe babi është sot janë një inxhinier i njohur. Po, dhe babai, po. Motra është arkitekte, që jemi pak në këtë familje konstruktorësh, po themi. Po, thjesht nisi si diçka fare thjesht, domethënë, thjesht me një njoftim pune që kërkoheshe një punonjës menaxher në një firmë. Dhe aty fillova të integrohesha, më pëlqente sepse i shikoja shumë duke parë pak veten time, pak anë kreative dhe pak natyrë kurioze, i shikoja reklamat që bëheshin të jashtme, por nuk e dija se si bëheshin realisht. Ose edhe kjo të lidh me fantazinë tënde drejt filmit. Edhe nuk e imagjinoja se si mund të bëheshe. Kur u futa pasaj që fillova që të merresha në këtë industri, aty pastaj kisha gjërat më të prekshme dhe aty e shikoja tamam gjëra që edhe si imagjinoja fare se mund të bëheshin ashtu. Edhe aty pastaj që i fillova. Sa video bë me Silusin, a mund t'ja themi? Po. Me Silusin janë afro 5 vjet që e kam hapur si brand timin, por që eksperienca ime është 10 vite plus. Është 15 vite. Paka shumë. Sepse ke punu edhe me kompani tjera. Po, dhe në kompani tjera dhe aty kam marrë eksperiencën, njohurit, gjithë gjërat. Pra është diçka që krijove vetbesim dhe the e krijova të vetbesimin, po edhe aty kam qenë pak i stepur, siç e ceka edhe pak më përpara, edhe ke pjesë e televizionit, po i stepur në sensin që për të bërë diçka duhet ta bësh mirë. Pra o e bën ose bën fare. Se kjo është moto e jote. Domethënë o e bëj mirë ose bëj fare. Po, dhe diçka që atë gjën që duhet bëja, duhet isha pak i bindur edhe i sigurt me veten time, si thua, sepse mund ta bëj edhe shumë më herët. Kjo është vetëm momenti i fillimit, do thosh. Po, momenti i fillimit që sa merr atë iniciativën që ta bësh, ta hedhësh atë hapin. Pastaj kur e hedh hapin, njerëz çdo që keni në mendje për të bërë,
vetëm ja shpreh klientit dhe është e sigurt që ta jep zgjidhjen më të mirë nga ana praktike. Domethënë, të jep zgjidhjen që ti s'mund ta kesh vetë në kokë, po thot, shiko se bëhet dhe kështu, bëhet dhe kështu dhe kështu. Bën art në fushën e reklamave. Kjo është pak, po e sigurt. Dhe është edhe pak çështje pasioni faktikisht. Është diçka që një punë qofse e bën me qef, me pasion, me dashuri, okay. Ka lodhje, strese, gjithë gjërat, po që në fund të ditës ndihesh dhe mirë me veten kur e bën me dëshirë dhe me pasion. nga gjithë kjo kohë që ti punon me njerëz, se ke marrëdhënie me njerëz, me biznese, se të kanë paqe edhe biznese të fuqishme, se ti bën tabela nga 6 metra, nga 9 metra, dhe habitem se si ke gjithë ato njerëz dhe aftësi që ti menaxhosh. Po, ke pas ndonjë rast kështu që të ngel mendje, që është interesant. Po, ka pas. Edhe për të qeshur, edhe për të mërzitur edhe. Ka pas edhe ka qenë jashtë Shqipërisë, në Itali. Shishi. Sepse pse ti punon dhe jashtë? Punojmë dhe jashtë kryesisht me porosi. Me porosi, kryesisht i prodhojmë, paketojmë dhe i nisim ande dhe janë vetë grupet e gatshme që janë ande që e ketë koordinuar mirë. Po, por një rast që ishte specifik që do e mbajmë mend gjatë, ka qenë rast që duhet ta ndiqnim vetë si punë. Edhe vajtëm vetë me ekipin, me grupin, me portafer në Itali, në Milano. Dhe problemi është që atje ndodhi e papritura që na i sollën gjithë masat, na i sollën vetë ishin matë gabim. Ishin matë gabim për një 7-8 centimsh, u kthye gjithë puna mbrapsht. Sa kostonte si punë? Ishte punë e madhe, po dëmi ishte goxha i lartë. Ti kishe prodhu këtu dhe e çove atje? Ishte prodhuar çdo gjë këtu, unë nis me trailer ande. Dhe kur do shkonte atje pastaj që do montoheshe, bëheshe fjalë për një 8 centimsh e mangut. Që ajo 8 centimsh e mangut na kushtoi. Për ishte puna shumë. Edhe në imazh? Shumë. Në imazhin e lokalit, po, edhe në imazhin ton, okay, po ishte diçka që nuk është se ishte 100% për fajin ton. E kuptova. Unë e mora përsipër, vetë përsipër, pjesën e gjithë. Po kalove kështu një stres? Shumë, po kalova shumë sepse flisja, domethënë bëheshe fjalë që se aty kalon atak panike. Bëheshe fjalë që aty ishte një lokal shumë i shtrenjtë, që shkonin VIP-at, po themi. Nga, domethënë, kishin qenë gjithë, po themi, ekipi Interit, i Milanit, gjithë aktorët italian tuaj, ishin që shkelin. Kishte shumë publicitet. Po, shumë publicitet. Dhe ishte lokal i vjetër, po që ishte me emër dhe ishte duke u ribërë, si thuash. Dhe u detyrova që e bëra edhe një herë nga e para. E bëra prapë Shqipëri. Sepse u mundova ta gjej. Po atë që kishe bërë e le iku që? Iku dëm ajo? Po. Wow! Dhe u bë dhe një herë, domethënë pjesa për tu bërë ishte thjesht sepse kisha ekipin këtej, u sistemuar. Po gjithë problemi i transportit gjëra. Gjithë problemi ishte i transportit. Dhe koha, besoj. Koha ishte. Se ju kishte kalu koha. Koha ishte bëheshe fjalë për 24 orë ose për 48 orë. Se do bëj inaugurimi. Bëheshe inaugurimi, domethënë. Bëheshe fjalë për ditën e diel. Neve tani ti si mund ta realizoj edhe ribërjen e para sa të shkoj ty. Si kohë. Na shkoi e kishim parashikuar për 2 ditë apo për 3 ditë, na vajti me këto vonesat e gjithë problem, na vajti gati për 5 ditë. 5 ditë. Tani duhej brenda 24 orë. Kjo e fundit duhej për 24 orë sepse vetëm prej asaj vareshe komplet edhe gjithë struktura tjetër. Dhe me transport pastaj u detyruam. Pate probleme me transport? Pata shumë sepse ishte urgjente. Sepse ishte koha që ditët e transportit pak a shumë janë të caktuara. Dhe fati mirë me shokë dhe me miq, të mirë që na ndihmuan që u fut si thuash e bëm, domethënë gjetëm një rrugë që ishte një rrugë që fati jon që kalonte ishte një ngarkesë shumë e madhe që kalonte po aty afër ku ishim neve, edhe thjesht e morën se ishte diçka që ishte e vogël e menaxhueshme që mund të merre. Edhe ishte si për shok, për miqësi, si thua që na bën, por më janë dashur 10 telefonata që
që të arrinte aty në kohën e dur, me tamam siç duhej dhe sepse Kishe edhe mashtrime po gjëra? kishe mashtrime sepse Ha? fola me dikë, tha okay, do ta sjell, tha për kur duhet që i thash, domethënë se nuk po më kujtohen S'ka rëndësi, jo. po që po themi Për 2 orë, 3 e orë. kisha për shkak jo, domethënë e doja për nesër, si thua, domethënë u bë gati një ditë apo 2 ditë para dhe do duhej po themi ditën e njëjtë që Sakt. ditën e njëjtë duhej që të nisej, që të premte të vinte aty, që të bëhet mbaroj, që të shtunën Ishte për hapje. Ishte për hapje. Edhe njëri po më tha okay, e merrte përsipër, në sekondën e fundit pastaj tha jo, tha nuk bashu, tha nuk bëhet. Nuk merret, shumë e madhe, probleme, gjëra të gjitha. Po s'ka thënë kot. Po. Hajt, po. Hajt që po i themi po, ha? Po, pastaj ndërkohë Ti kishe fol paralelisht. Unë kisha fol paralelisht edhe me një tjetër që ai më kishte dal garant. Kjo është përvoja. Kjo është përvoja. Dhe pastaj u detyrova të shkoja prap ke ai personi i parë pastaj që më kishte dhënë llafin, që ta kryvi. Që e kreu. Do thënë ty të ka lënë një lloj më përshkruaj pak, çet. Kalova shumë një kalvar. Kalova pak vështirësi sepse bëheshe fjalë që domethënë ç'a ishte në dorën time, un po bëja maksimumin, po ishin ca rrethana të tjera që kisha presionin e klientit atje, të vendit, të njerëzve, punët ishin këtej ndërkohë këtej ishte besoj përgjegjësia atje ishte shqetësuar. Po, patjetër, ishte shqetësuar, po ndërkohë kisha dhe problemin tjetër që kisha dhe punët e tjera këtej, që kisha dhe çunat këtej, që kisha, domethënë aktiviteti vazhdonte, ishte paralelisht, si thua. Domethënë, imagjino ty të doli problemi tani dhe e zgjidhe. Imagjinoje pastaj në Shqipëri si ke fare problem. Mirë, në Shqipëri këtu ke mjetet, ke pastaj këtu kur janë në vendin tënd, pastaj është më ndryshe, po në vend huaj që nuk e njeh larg gjithë gjërat, po që në fund fare u zgjidh, doli me sukses. U rregullua, u zgjidh çdo gjë, doli me sukses, doli shumë punë e bukur, por që le të themi isha pak në sfidë me veten. E pash edhe pak në një prizëm tjetër. Sepse fare mirë edhe mundet, si të thua, që të hiqë atë përgjegjësinë time që kështu ishte, kështu mu dha porosia, kështu bë. Shiko, kjo ka qenë shumë e rëndë. Nuk të ngeli asgjë kështu se derisa po më tregon këtu, do të thotë që të ka ngel, po aty në vetvete s'pate në se ti je natyrë shumë e qetë, po nuk pate në u mundova ta mbaja të gjithë qetësim, po aty pastaj erdha në një moment që e kisha personale me veten, e kisha sfidë me veten. Shishi. Doja ta shikoja pak veten time në një lloj pozite apo në një lloj vështirë. Në një lloj pozite të vështirë, le të themi, që ta shikoja nëse e bëja dot apo jo. Ti ke një familje të shkëlqyer. Pak fare, mund ta prekësh? Po. Kam ke edhe mbështetje besoj. Po, familja është gjithmonë mbështetje, prindrit, familja, është si thuash. Ti ke marrëdhënie të shkëlqyer herë me prindit tu. Po, patjetër. E ke një baba që asnjëherë nuk ri pa u interesu si po tecin punët dhe është shembull. Unë do të thënë adhuroj. Përpos kësaj ti ke kriju familjen tënde të re, me bashkëshortën tënde ke edhe kam dhe dy çuna. Dy çuna që janë i pasme jetë dhe është një gjë kryevepër. Po, familja është, domethënë gjatë gjithë ditës kemi atë rutinën e punës, lodhjen, mërzitje, po në fund ditës pastaj kur gjithë shkojmë ke familja, aty pastaj është një lloj paqe. Ai është dhe motivi jot i rëndësishëm që çdo gjë të eci. Patjetër që po. Ajo është sfida më e madhe që kemi, sepse nuk mendojmë më për veten, po mendojmë për ata që kemi, për fëmijët, për familjen. Dhe ajo është, si thuash, na motivon më shumë për të ecur përpara dhe për ta bërë. Për shumë gjëra, jo vetëm për punën, por edhe për shumë gjëra tjera. Që të jetë, domethënë, fëmia
fëmia të jetë gjithmonë më shumë nga ç'mund të kemi neve, pra të jetë gjithmonë, si thuaç, t'i japi më të mirën nga vetja jon dhe të bën shumë herë më të mirë se ne, kuptohet. S'ka më emocionove, jam pa fjalë. Dhe pastaj ke pjesa e prindërve, edhe ke babai që ti e përmend, edhe aty pastaj edhe këtë. E përshëndesim, kam respekt veçantë. Edhe ai është një shtys që më ka ndihmuar. Gjithmonë. Shtys, po më ka motivuar, më ka bërë edhe është si thua që është. Dhe kur keni kleç teknike, Po, patjetër. unë e di që ai gjithmonë të jep atë mendjen për ta bërë më thjeshtë. Dhe të themi që sikur unë sa gjysma, sikur të paktën sa gjysma ati të kem bërë apo të kem ose kështu është si thua që është diçka që. Bravo. Ne shiko sa po që të kemi vlerësimin për prindët tanë, ne jemi po njerëz, jemi po aty ku duhet. Po. Sinqerisht më jep emocion. Unë e di që tani ti e patë më të vështirë intervistën se janë ca gjëra që janë emocionale. Kur preket aty ke pjesa familjes, jo vetëm unë, po çdo kush e ka që. E kap emocione. Po, patjetër. Po marrëdhënia me argëtimin. Domethënë kush është pjesa që ty të rreq më shumë në argëtim? Udhëtimet jashtë Shqipërisë? Udhëtimet jashtë Shqipërisë edhe brenda Shqipërisë, po më pëlqejnë më shumë ti bëj vetë guidat. Sepse më pëlqejnë përgjithsisht kur bëjmë aktivitete me familjen apo dhe me rrethin miqësor, kur do shkojmë për shembull, që do shkojmë që do rezervojmë apo në vende. Ato rezervime të gjitha. Ato i bëj vetë sepse i kam dëshirë, i kam kështu si. Mos edhe nga që gjëra kastrizë. Jo. Jo, është çështje dëshire, çështje pasioni më shumë, nuk është se edhe për shembull ke pjesa e verës më shumë, pjesa e eksplorimit nëpër plazhe. Tani se tani jam bërë dhe me fëmijë, është djali i vogël. Po më përpara, s'ka gjë. Më përpara për shembull i shikoja. Kush janë vendet që ke pas qef? Kjo Portugalia për shembull? Portugalia po, e kam në listë, kam në pjesë të dëshirës. Se të nga dalë edhe. Po, nëpër ishuj të ndryshëm, në ishuj në Greqi, në Itali, në vende, domethënë, plazhet për shembull ose vendet ose restorante. Udhime të shkurt, brenda mesdhe. Po, në mesdhe dhe kam dëshirë që t'i bëj për shembull me makinë. Që të eci me makinë. Mundësisht nga ato që kamperat. Mundësisht. Okay, me kampera, po më shumë. Mos do të argjë leke, kupton? Do të edhe asin leke. Me ndalesa. Po mirë ato lekët që do t'javim për filmin, ti do e argjësh gjitha për film, apo ca lekë do i... Do t'i ndërthurin. Se është ajo. Si dha, gryra dha, na këto lekët dha për ditëlindje dhe bë dhuratë vetës qatë dush. E gryra s'bërja si lloj dhurate, i tha, e bërë dhuratë, jo, dha, këto janë të mia tani, dha. Edhe mirë, se besoj nga Gjirokastra duke këtë qenë vajza. Gjirokastrit i përshëndesim se janë goxha gjeneros, po kemi qefti nga s'mojmë qik. Atëre, unë them se deri këtu jemi mirë, pushimet i bëm. Po. Mundo dalësh edhe që nga mesdheu, se janë këto Karaivet e që janë këto. Po, edhe ato, i kam... I kenë që? I kam... Jamaikat e këto që janë. Këto vende tropikale. Tropikale, Maldive, këto. Maldive. Gjëjas që në profesion gjithmonë që donë ke shqiptarët është që duke qenë natyra unike, që dunë çdo gjë ta bëjmë vetëm e tjerë, kanë edhe çik smirë, janë smirëushe, janë çik xheloz. Edhe thot, po bashkëpunojmë këtë hecën dhe ky teci vetëm unë, dhe aty frenojnë dhe prishin ato, se bashkëpunimi, kolaboracioni është ajo që jep sukses. Si jenë marrëdhënie me këtë? Unë jam gjithmonë pro bashkëpunimit. Sepse... Çka nevojë, mos e thuj sepse. Je pro bashkëpunimit. Sjell të mira, sjell vetëm të mira. Kaq, është vërtet bashkëpunues e gjitha, po në i shtjello pak për shumë. Se ishte për humor, qeshim. Do më thënë, ku e ke parimin që bashkëpunon? Bashkëpunimi në tërësi
në të gjitha mënyrat e mundshme, sepse sot jemi në një botë digjitale dhe bashkëpunimi duhet sepse i sjell të mira vendit, i sjell të mira Pra dhe unë. vendit, ekonomisë dhe të gjithë procesit në tërësi. Do më thënë, ti përqen nesër pas nesër ti është një që quhen këta oligark. Jo. Po se ata bashkëpunojnë apo jo? Po oligark nuk është keq. Oligark varet Jo në kuptimin e keq fjalës, në kuptimin e bashkëpunimit po flas. Po, Nëse një oligark do thonë ty që du të bëj çfarë gjëra, do bashkëpunosh me ata. A shef që Më kapi çik këtu. Më kapi çik ngusht. me lot në sy nga kjo intervistë prekse, humori, realiteti, iluzioni, nga kjo intervistë po ndahen. E di vetë sa po voj tani në këtë ndarje. Ju përqafoj të gjithë.